Unë do të kemë tani në lidhje drejt për drejt në këto momente për të folur për ngjarjen e ditës së sotme, por edhe atë që u cilësua historike një ditë më parë, zonjën Ilda Zhulali, që është drejtuese e departamentit të marrëdhënieve me jashtë në Partinë Demokratike. Zonja Zhulali, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni në dy CNN. Mbrëmje Bruna, faleminderit për ftesën. Ngjarja e ditës së sotme në kufirin me Serbisë dhe Kroacisë, në një formë apo një tjetër, bllokuese apo jo, siç ishte kjo e sotmja, ishte e pritshme nga ana e Serbisë pas asaj se çfarë ndodhi një ditë më parë në Strasburg, ku Kosova është antarësuar në Këshillin e Evropës, ndonse vendimi përfundimtar do të merret në muajin maj. Unë mund të them që ishte paralajmëruar nga ana e Serbisë, u paralajmërua dje dhe nga foltorja e Këshillit të Evropës, ku një deputete serbe paralajmëroi që nëse Kosova do të antarësohet në Këshillin e Evropës, nëse dje do të kishte një vot pozitive pro Kosovës, atëherë Serbia do dilte jashtë. Pra në një farë mënyre Serbia po krijon ngjarje për të mbajtur fjalën që i ka dhënë vetes dhe në këtë mënyrë sjellje ngjan me Rusinë. Ju e mbani mend që më njëherë pas ndërhyrjes ushtarake të Rusisë në Ukrainë, Rusia, një nga vendet anëtare të Këshillit të Evropës, doli jashtë prej kësaj organizate. Dhe në këtë kontekst Serbia ka humbur një aleat shumë të çmuar dhe ju e patë edhe dje atë që vetë Këshilli i Evropës dhe Asambleja Parlamentare saj e cilësoi me të drejtë si një vot historike, një arritje e jashtëzakonshme, ka qenë një arritje në shumë kuptime, është e paprecedent që një vend të cilin nuk e njohin 12 vende antare të Këshillit të Evropës, të cilat nuk e njohin fatkeqësisht ende pavarësinë e Kosovës, gjithsesi një pjesë e madhe e deputetëve të këtyre vendeve votuan pro antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Raportuesja për që bëri dhe raportin për Kosovën, Dora Bakojanis, ish ministre jashtme e Greqisë, jo vetëm motra e kryeministrit aktual grek, po edhe vetë ish ministre jashtme e Greqisë, bërë një raport të shkëlqyer, por vjen nga një vend që nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Këto ishin ato kontrastet e forta, por që ishin shumë inkurajuese dhe mbreslënse, dhe duhen mbajtur shënim nga ne shqiptarët. Po ashtu, nga 5 vota që kishte Greqia në votimin e dieshëm, 4 prej tyre ishin pro Kosovës. Ndërkohë që nga një vend që e ka njohur pavarësinë e Kosovës, si Hungaria, ne kishin vota kundër Kosovës. Nga një vend tjetër, fqinja lart i Kosovës që e ka njohur pavarësinë e saj, por dhe i Shqipërisë, me cilin ka pasur dhe një marrëveshje që konsiderohet fort e kushtueshme të paktën për marrëdhëniet politike, por edhe për situatën brenda në Shqipëri, si ajo me Italinë. Kishim 6 deputet nga Forca Italia, nga Fratelli d'Italia, nga partia e kryeministres Meloni, të cilët abstenuan dhe nuk ia dhanë votën. Dhe si duhen lexuar këto vota? Pra, edhe vende që e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, por ku vjen puna tek Këshilli i Evropës për antarësim abstenojnë ose votojnë kundër, apo vende që nuk e kanë njohur bëjnë të kundërtën? Si duhet i lexoj klasa kosovare? Do nxjerr në parë disa element. E para duhet themi ato që ka arritur Kosova dhe që kanë arritur të bindin një shumicë shumë fort, jo vetëm 2/3, po 3/5 madje të antarëve që votuan dje, që t'japin një vot pozitive, dhe këtu janë deputet, pra jo thjesht vendet antare që e kanë njohur apo jo Kosovën, po janë deputet. Dhe kjo tregon një mbështetje shumë të madhe dhe shumë të fortë të gjerë. E dyta është që Kosova ka bërë përparim të vërtet në kriteret që duhen për të qenë një vend antar i Këshillit të Evropës. Vetëm disa ditë më përpara ne morëm lajmin që një prej instituteve që bën edhe matjen e nivelit të demokracive në botë e kishte ndryshuar statusin e Kosovës si vetëm vend i rajonit që tashmë mund të cilësohet si një demokraci mirëfillt elektorale. Dhe kjo është një arritje jashtëzakonshme që i takon të gjithë klasës politike në Kosovë dhe të gjithë qytetarëve të Kosovës, se ata e kanë arritur së bashku këtë gjë. Nuk ka vetëm një aktor që i ka meritat këtu. Po ashtu, në raport me të drejtat e njeriut, Kosova ka bërë përparime,
Dhe të gjitha këto janë njohje, pra, dhe ajo që citoi zonja Bakojanis në raportin e saj, i njohë këto përparimet Kosovës, ashtu si kurse evidentoi dhe hapat të tjerë që duhet ndërmarë. Një tjetër hap do me thënës ishte vendimi fundit i qeveris Kurti për riktimin e pronës mënastir të Deçanit, vetëm para disa kohësh. Ndërkohë, gjatë muajt mars, pra, ndërkohë që ky vendim ishte marrë që nga viti 2016 nga gjykata kushtetuese e Kosovës, qeveria Kurti mori guximin, ndërkohë që nuk ishin bërë hapa më parë nga qeveritë e tjera, pra mori një hap më përpara për të nxitur një vot pozitive. Kështu që të gjitha këto kanë peshën e vetë. Çfarë do të kishte tjetër peshë, është raporti ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, sepse Shqipëria është gjithashtu një vend antar për ditësh në Këshillin e Evropës, që ka peshën e vetë specifike, ka aleancat e saj, ka ndikimin e saj të faktorë të ndryshëm. Unë një më kotë e përmënda edhe... Dhe me që e përmënda, qëfar do duhet të bëjë Shqipëria me që nëse ka një peshë specifike? Unë uroj që ne të kemi më shumë informacion se qëfar ka ndodhur apo nuk ka ndodhur në komunikimin ndërmjet dy qeverive tona, se sa ka funksionuar si që duhet lobimin që do duhet kishte bërë Shqipëria, sepse kjo nuk ishte një vot e papritur, ishte një vot e paralajmëruar, për këtë do duhet kishte pasur një lobim të fort, të përqendruar, të koordinuar, jo vetëm nga qeveria, por dhe nga kuvendi i Shqipërisë, dhe do duhet marrë më shumë informacion për këtë. Me gjitha të ishin zhgënjuje se disa vota, por lajmi i mirë është aji që duhet na inkurajo gjithve për ta parë pozitivisht atë që ndodhi dje dhe për të shpresuar që kjo vot do të ndiqet nga një vot pozitive edhe në Komitetin e Ministrave, sepse aty do të merret edhe vendimi përfundimtar gjatë muajt maj. Zënja Zhulali, ju thatë që raporti Dora Bakojanis ishte i shkëlqyer. A mund të përkthehet ose a mund të jetë kjo le të themi një tregues se së shpejti ndoshta edhe Greqia mund ta njohë Kosovën? Gjeni një lidhje me njëra tjetrën? Pa dyshim, janë hapa shumë inkurajues. Këto hapa nisën që vitin e kaluar, kur Kryeministri Mitsotakis ftoi për një vizitë zyrtare Kryeministrin Kurti në Athinë, në prezencën e të cilit ishte edhe Presidenti Zelenski, dhe në një takim ku ishen dhe lider të tjerë të rajonit, dhe ky u pas një hap i parë inkurajues edhe për afrimin ndërmjet Greqisë dhe Kosovës, edhe për faktin se partia e Zotit Mitsotakis në programin e vetë përgjithsisht shikohet si një forcë që ka tone nacionaliste, pra. Dhe afrimi i qëndrimit të partisë Zotit Mitsotakis dhe hapat konkret që ai po ndërmerr janë mjaft inkurajues. Nga ana tjetër, për shembull, ishte zhgënjues vota e përfaqësuese së Sirizës në votimin e dieshëm, ndërkohë që ish kryeministri Tsipras ishte ai që bëri marrëveshjen e famshme të Prespës, pra që i dha në një farë mënyre fund toneve nacionaliste mes Greqisë dhe Maqedonisë Veriut. Kështu që këto janë luhatje që ne imbajmë shënin, por janë inkurajues të thash edhe për të pritur një afrim të mëtejshëm të qëndrimit të Greqisë deri në njohje në Kosovës, pavarësisht saj. Dhe pas këti lajmi të mirë, antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, Kosova ndoshta ka si qëllim kryesor themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, pra pastaj vinë detyrat më të vështira për qeverinë Albin Kurtit, zonja Zhulali? Kosova ka si mision kryesor antarësimin në Këshillin e Evropës. Këshilli i Evropës është një organizatë ndërkombëtare që merret dhe ka fokus të saj të drejtat e njeriut. Të gjithë qytetarët e Kosovës pa përjashtim do të kenë mundësi që të kenë akses në gjykatën e të drejtave të njeriut dhe të adresojnë atje çdo çështje kur gjykojnë se atyre u shkelin të drejtat. Kështu që nga kjo përfitojnë të gjithë qytetarët pas një përjashtim, përfshirë këtu edhe serbët e Kosovës. Në raportin e zonjës Bakojanis, themelimi i asociacionit të komunave serbe, për shembull, nuk vlerësohet si një kusht për antarësimin. Përkundrazi, vlerësohet si një nga çështjet që do duhet të jetë në monitorim
siç e ka edhe në natyrën e vet Këshilli i Evropës që monitoron zbatimin e të drejtave të minoriteteve pas antarësimit. Pra ky është e zhvendos çështjen e asociacionit nga një çështje emergjente dhe kusht për antarësimin në një çështje që do monitorohet në vimësi. Pa tjetër që kjo është pjesë e detyrave që qeveria e Kosovës do duhet të ndjekë. Zoti Kurti edhe përmes marrëveshjes së Ohrit është zotuar dhe përmes marrëveshjeve të mëhershme që është arritur ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ka marrë angazhime, do të duhet që t'i zbatojë ato, t'i respektojë ato. Deri tani nuk kemi patur një dakordsi për sekuencën, pra për radhën që do të ndiqet në zbatimin e detyrimeve, por kemi parë hapa përpara siç e përmenda dhe me vendimin që u mor në mars. Ajo çfarë nuk kemi parë nga ana tjetër është që Serbia t'i përmbahet angazhimeve të saj. Serbia jo vetëm që nuk ra dakord të nënshkruaj marrëveshjen e Ohrit, jo vetëm që e ka kundërshtuar atë, por edhe detyrimet që kanë lindur nga kjo marrëveshje, që Bashkimi Evropian i ka vendosur në kornizën negociatore, janë kundërshtuar qoftë verbalisht nga presidenti Vučić, qoftë me shkrim nga kryeministja Brnabić. Dhe në një farë mënyre ka hedhur në erë edhe dialogun dhe raportin me ndërmjetësin Lajçak, sepse ka bërë dy gjëra. E para, nuk arriti që të prodhonte një marrëveshje nga ky dialog, pra e refuzoi atë në mënyrë kategorike, por e dyta, nuk krijoi as shkëputje në pritshme nga Rusia. Përkundrazi, gjatë kohës që ka vijuar ky dialog, Serbia është afruar më shumë me Rusinë, ka ndërtuar partneritet strategjik me Rusinë, ka pasur shkëpime të niveleve më të larta me Rusinë, ka bler armatime nga Rusia. Dhe në sjelljen e fundit edhe të sotmen pam që bën dhe një sjellje si ajo e Rusisë. Dhe këto janë veprime të cilat patjetër që kanë lënë gjurmën e tyre në shumë vende europiane, ndaj dhe ky reagim i deputetëve të cilët janë antarë të Këshillit të Evropës ka qenë i tillë, duke parë qartësisht që Kosova është një vend që ndikon për stabilitetin e rajonit, që qëndron për vlerat dhe për dignitetin dhe për të drejtat e njeriut, për parimet demokratike, ndërkohë që Serbia duket se i shkel ato njëra pas tjetrës, duke nisur me sulmin në Banjsk, që ishte një sulm terrorist, dhe me angazhimet e tjera politike që po e shmanget. Dhe ajo se çfarë ndodhi sot në kufirin serbi kroaci zonja Zhulali tregon që do të ketë të tjera shkelje, Serbia nuk vënoi as pak për të kundërpërgjigjur. Do ketë një fushat edhe më agresive nga ana e Serbisë? Ne duhet të lexojmë shenjat. Sot doli një deklarat e komandantit suprem të NATO-s, që është përgjegjës për Europën, i cili përpara Senatit Amerikan deklaroi se ka një rishikim të planit të NATO-s në Kosovë dhe në rajon. A i foli për shtimin e armatimeve të rënda, jo vetëm të trupave të KFOR-it të ai, por edhe të armatimeve të rënda në Kosovë. Dhe kjo është shenjë e një, nuk është shenjë e mirë, pra paralajmëron një tension në Kosovë. A i foli për shtimin e alarmit ose të ndërveprimit të inteligjencës për të parë se çfarë po përgatitet apo çfarë mund të rrezikohet të përgatitet në rajon. Nga ana tjetër, paralel me situatën në Kosovë, kemi propozimin e autoriteteve të Bosnjë-Hercegovinës për një rezolut në OKB, e cila është prezantuar sot, por do të diskutohet në 28 prill në Mosgaboj, për shpallin e ditës ndërkombëtare për kujtimin e genocidit të Srebrenicës. Dhe kundër këtij veprimi, Dodik ka paralajmëruar se nuk do të njohë më autoritetin federal të Bosnjë-Hercegovinës, pra do të krijojë trazira atje dhe do të kërkojë shkëputjen. Të gjitha këto kanë ndezur alarmin edhe të NATO-s dhe ne i shikojmë këto përgjigje dhe këto deklarata, prandaj kemi arsye të besojmë që Serbia mund të përshkazoj aksionin e saj, jo vetëm me këto veprime, si që bëri sot në Kufi, por mund të ndërmarë edhe veprimet të tjera si ai i Banskës.
Kështu që Shqipëria si vend antar i NATO-s dhe si një vend që interesin kombëtar shqiptar e ka të parin, duhet të jetë vigjilente, por duhet të jetë edhe përgatitur për t'u përgjigjur në kohë me shpejtësinë dhe forcën e duhur çfarë cilido reagim që vjen nga Serbia. Si sot për shembull mungoi një reagim i duhur nga kryeministri shqiptar për ndalimet në kufi. Unë besoj që ne duhet kishim pasur një reagim të fortë, të shpejtë dhe të njëhershëm nga kryeministri shqiptar, nga ministria e jashtme shqiptare kundrejt këtyre veprimeve destabilizuese që ndërmerr Serbia. Ju falenderoj shumë zonja Zhulali. Gjithmonë kënaqësi. Faleminderit ju.